Besoj që Beqja do të dakordsohen që të gjithë që është shpiksi i koncesioneve dhe madje katër koncesioneve që erdhën vitin 2015 duke qenë ministri i shëndetësisë dhe për tek kësaj ai siç e that edhe ju nuk është sot prapa hekurave për shkak të këtyre koncesioneve korruptive pasi jam absolutisht i bindur që do të zbardhet dhe kjo çështje të paktën për dy koncesionet në të cilën ne po hetojmë. Por është për fondet e Bashkimit Evropian dhe ju po prapi dini ato pagesat maramense që bëshin dhe tek lokali ti e tje. Por ajo çfarë ishte rëndësishme është që pavarësisht se kemi bërë një betejë të jashtëzakonshme duke filluar që nga shtatori 2023-shit për ngritjen e këtyre komisioneve hetimore, duke ndryshuar ligjin, duke ndërmarr po themi përjashtime të opozitës edhe për këtë arsye, u dësh 8 muaj, po themi, për të shkuar tek ftesa e Beqajt, Ramës dhe Bilmanushit, dhe në mënyrë permanente ato kanë tentuar për ta mbyllur, për ta zvogluar, për të mos i dhënë mundësinë, po themi, për të patur përpara, dhe madje rasti më i fundit ishte dhe dënimi prej 40 ditësh apo 60 ditësh që të mbylli dhe afatet kohore që ne të mos kishim mundësinë të përballemi dhe besoj që vendimi i gjykatës administrative për uljen e dënimit si duket ja prishë edhe skenarin e tyre për të mos e mbyllur brenda afateve dhe pra ishte para përgatitur që të mos kishte debat që të mos ishin përballë po themi komisioni dhe të mbyllej në heshtje. Për të shkuar po prap tek ajo e ditës së djeshme, ishte përgatitur kuptohet me një regji të dirigjuar më së miri nga majoranca, që të fillonte të tregonte se si ka qenë, po themi, shëndetësia e vitit para 2013-s, para 2013-s, 2009 apo ndoshta në 1938-n, për treguar se sa keq ka qenë shëndetësia dhe se sa mirë ka bërë, por në fakt kjo ishte thjesht një edhe ndoshta edhe një skenar për të mos i dhënë mundësinë Beqajt, sepse çdo pyetje që do t'i bëhej dhe janë me qindra dhe me mira pyetje të cilat mund t'i bëhen, sepse skema që ai ka përdorur është një rast unikal ndoshta edhe në botë, se si e ka përdorur, po themi, këtë lloj skeme. Po se si nga tregu ilaçet europiane dhe absolutisht skema ilaçet normalisht kanë qenë një tjetër afer, një tjetër produkt që ai ka marrë, po për sa i përket edhe një herë koncesioneve, ai ka bërë një shpikje që askush s'e ka bërë, duke po themi duke ia dhënë personave të lidhur me të, duke e paracaktuar vlerën e tyre, duke bërë shkelje të cilët shkelin kushtetutën, shkelin ligjin. Për shembull, asnjë lloj shërbimi, blerje instrumenti apo produkti në shëndetësi është e ndaluar me ligj aplikimi i TVSH-s dhe këtu në të katër koncesionet që janë përdorur është vendosur ekstra TVSH-ja, pra që ato që e përfiton në mënyrë të drejtë për drejtë 20% kompania fantazm që kryen këto koncesione. Pra tjetra nga prapa hekurave tenton për të bërë një dokumentar të historiku të shëndetësisë për treguar suksesin e saj, ndërkohë që të paktën në dy koncesione që ne kërkuam dhe ka 8 muaj që po vazhdojmë, dy gjëra nuk kemi arritur dhe sot që ti kemi. S'pari nuk kemi kontratën, që në asnjë lloj shteti nuk besoj që as para dy shekuish nuk mund të ndodhte një gjë e tillë, po themi që të japin miliona euro të mos ketë një kontratë. Edhe Muzeu Sarandës ka kontratat koncesionare të portit. Dhe së dyti nuk ka një fizibilitet. Pra gjen kohë, po themi, prapa hekurave për të bërë një dokumentar se si ishte dhe se si është, dhe ndërkohë, pavarësisht se ne kërkojmë në Ministrinë e Shëndetësisë dhe kudo për të gjetur fizibilitetin se sa eficiente ishte, po themi, krijimi këtyre koncesioneve, ne nuk e gjejmë. Dhe këto besoj ishin një skenime dhe pastaj për të mos shkuar edhe më tej në të cilën Beqaj filloi pastaj të shkonte në mënyrë portative në sallat ndryshme të kuvendit dhe duke bërë ato takimet, duke shfrytzuar si një moment, po themi, dhe çmallje,
por edhe se çfarë lloj politikash ose çfarë lloj ka marrë orientime po thoni si biznesmeni rrapaj? Absolutisht, përveç orientimeve, besoj edhe duke për të përdorur skenar apo për të marrë instrumente të tjera që ai mund t'i përdorë për vete, sepse të dyja këto dosje absolutisht që do të shkojnë në prokurori dhe do të kanë materiale mjaftueshme që e implikojnë po themi ministrin, por edhe më gjerë se sa ministri. Bushkole, një përpjek